Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Sot jemi në një tjetër video me rroba dhe këto rrobat janë nga Popopi. Ju e keni parë që unë kam bërë një herë tjetër bashkëpunim me këtë firmën, edhe ata më dërguan përsëri rroba të tjera që unë i kam hapur dhe këto rrobat që kam marrë kësaj radhe në fakt më kanë super pëlqyer. Ka qenë disa fustane fantastik, një cilësi super. Dhe ju e dini që unë nuk mund t'ju them kot, sepse nuk dua që ju të shpenzoni kot. Kështu që realisht këto që kam marrë kësaj radhe kanë qenë shumë të mira, edhe nuk e di nëse doni linqet e këtyre, më shkruani që t'i gjej, sepse ka kaluar pak kohë që e kam bërë porosin, por që mund t'i gjej. Po e nis direkt nga kjo që kam veshur. Kjo që kam veshur është një bluzë e cila është meçi dhe është për gjithë familjen. Ka Ivi, një kam unë, ka Calvin edhe Octavia. Gjithsesi unë do t'ju shfaq gjatë kohës që flas klipet momentit që ne kemi veshur veshje të gjithë bashk. Veshjet e Octavias nuk mund t'i shihni ose me video ose me foto, do mundohem që t'i bëj në sekuenca të shkurtra sepse nuk jam pak rroba vere dhe nuk mund ta mbaj gjatë kohës me ato në shtëpi. Dhe kush është mam këtu e kupton se e bezdishme është të ndrosh një bebe të vogël. Kështu që, siç u thash, kjo është bluza e parë, është shumë e bukur, lexon këtu para Queen, është një çpëritin që lexon King, që e kam këtu. Edhe është një që lexon Prince, edhe një që është Princess për Octavia. Mua më pëlqen shumë fare. Mund të them që janë materiale shumë të mira. Unë kam mbajtur sot në fakt të gjithë ditën, madje shkova për vizitë për Octavin dhe i kisha veshur këtë me këtë. Materiali është shumë i mirë. Çuditërisht më pëlqen, se s'para më pëlqejnë këto bluzat. Është mund të them pambuk ndoshta. Këtë stampimin këtu e ka shumë të mirë. E ka të ngjitur shumë mirë, nuk është nga ato që nëse e prek shtu hiqet. Është shumë e bukur. Tek mëngët pastaj ka këtë. Gryka është normale, nuk është fare e hapur, siç e shikoni këtu tek unë, sepse kanë disa veshje, mund të them që e kanë pa grykën e hapur, por këto janë fantastike. Unë Calvin i kam marrë masën që i marr gjithmonë për 4-5 vjeç, ai tani bëri 4. Ju e dini, veten time ka marrë masën medium, për Ivin ka marrë extra large dhe i kishim shumë mirë, ndërsa Octavia si ka marrë një që ishte 12-18 muaj, por kjo nuk ka shumë rëndësi ka që ky model dhe ky material mua më pëlqeu ekstrem shumë, e super sugjeroj, do t'ju dal një foto shumë bukur, apo në rast se keni një ditë lindje, mund t'a vishni kështu komplet si familje dhe është gjithë shumë e bukur. Tu e kam lënë të Octavias ekstra me këtë qesen, që është nga Popopi, edhe ju e dini që këto vinë me këto qeset me zip, kanë material shumë mirë pas qeset, më them. Edhe kjo është e Octavias, kjo është me etiket, nuk e kam heqë akoma, sepse nuk e kam veshur. Vazhdojmë tani me një super fustan, që është kjo këtu. Ju do të ma shihni veshur, sepse ju thash gjatë gjithë kohës do t'ju shfaq video, por më shumë super pëlqeu. Mëngët këtu i kam elastik, edhe ka një material si të derdhur, si lino paka shumë, por pak me trash, edhe ka këto pullat që i kam me këtë modelin kështu dhe me këtë ngjyrën që ngjajnë si të vjetra, por është shumë e bukur. Në fund është si me pala, por vetëm kjo pjesa këtu e fundit, dhe mund të them që është super i bukur, edhe kur e mora në fakt u bëra pak vishmang, po në momentin që e vesha dhe e pashë si më rinte, më pëlqeu shumë fare. Këtu keni dhe mënyrën se si ta lani, që duhet ta lani me dorë, nuk duhet ta hekurosni, edhe lahet me 30 gradë, dhe është fantastik fare. Këtë mund ta veshësh dhe në pranverë, por mund ta veshësh dhe në verë në momentet që mund të dalësh, nuk e di, ndoshta në plazh, në darkë vonë, edhe është fantastik fare. Më pëlqeu shumë. Një model kam marrë dhe për Octavian, por gjithashtu kam marrë dhe për mbesën time, që të bëhemi të treja meçi, këtu e kam. Ndërsa kjo Octavias është këtu brenda që t'ja u tregoja përsëri se si vinin, sepse sigurisht duhet t'ju tregoj dhe qesen edhe mënyrën se si ata e sjellin. Këtu brenda kanë dhe këto letrat e veta që të mos prishet rroba. Po i hedh pa këtu. Dhe ky është i Octavias, është super i bukur. Këtë do t'ja vesh sepse ky është me mëngë gjata. Edhe gjithashtu ka të njëjtin model si i imi, pak a shumë, por ky është më i bukur, mund të them. Edhe vinë me këtë pjesën këtu që mund ta lidhni edhe t'i vishni poshtë, ndoshta diçka ose ndoshta mund ta lini thjesht fëmijën kështu, por që është shumë e bukur dhe sigurisht që këtu do t'ja vesh Octavias sepse më pëlqen materiali.
Vazhdojmë pa humbur kohë tek të tjerat. Një nga të preferuarit e mi është ky këtu, edhe ky është fustani im i një vjetori të Octavius, do të thonë fustani im i një vjetori të Octavius, nuk e di si tingëllon kjo, por që fustani që do të vesh në një vjetorin e Octavius është shumë i bukur, nga mbrapa kryqëzohet në këtë mënyrë dhe para është me ripa, ka këtë pjesën e bustit shumë të bukur dhe në fund është tyl, edhe është i gjatë deri afër kavilis mund të them, por më sipër, edhe ka diku te 4 shtresa që e bëjnë këtë tylin të qëndrojë shumë bukur. Kjo e para është super e butë, e dyta që është e fortë, edhe e treta po ashtu dhe pjesa e fundit ose e parë e astarit. Edhe këtu ka goxha të trash tek pjesa e bustit në mënyrë që të mos duket. Edhe nuk e di, më super pëlqeu dhe ky detaj këtu si ripa. Ishte shumë e bukur, do ta shihni se si më rinte. Ndoshta mund ta ngushtoj pak më vonë sepse un kam filluar tani me regjime gjëra dhe po dobësohem. Edhe kështu që nuk është se do më bëj fix, edhe në momentin që Octavia do të ketë ditëlindjen, por që gjithsesi ajo pjesë nuk ka rëndësi. Këtë fustanin e super sugjeroj, nuk e di nëse keni dhe ju ditëlindjen e fëmijëve tuaj apo doni që të bëheni meçi-meç me gocat tuaja, është gjë shumë e bukur, jo vetëm për ditëlindje, por edhe për raste, është shumë i bukur, mund të shkoni edhe në maturë madje me këtë, sepse është vërtet fantastike dhe ja vlen dhe bie shumë në sy. Kjo gjë më ka pëlqyer mua te ky fustan. Dhe ju thash momentin që i kam porositur nuk është se isha shumë e bindur, por kur i vesha sinqerisht më pëlqyen shumë. Me këtë bëhem meçi-meçi me Octavian, është shumë praktik, sigurisht që nuk mund të ishte me ripa. Është me këto mëngët kështu shumë të bukura këtu. Edhe me këtë lidhjen këtu nga mbrapa që mund t'ia bësh te fjongo, edhe është perfekt sepse ju e dini që Octavia e ka emrin e dytë Rose. Edhe unë dua që tematika të jetë kështu me gjëra roz për ditëlindjen e vet, edhe pse jemi shumë herët, por gjithsesi është bukur ti mendosh edhe këto. Edhe kështu, të dyja do vishemi me këtë, edhe është shumë i bukur. Pra më duket super ide, edhe mendoj se ata i kanë shumë lirë gjërat, edhe materiali është vërtet i mirë, të paktën këto që kam marr më pëlqejnë shumë. Dhe i fundit, por jo nga rëndësia, është ky fustani këtu me këto fluturat, është veror dhe është shumë i bukur. Do ta shihni se si më rinë në trup. Ju lodha kokën me këtë shprehje, do ta shihni, por vërtet do ta shihni se si më rinë në trup në video. Ky është shumë i bukur për ngjyrat që ka, për modelin që ka, edhe për faktin një gjë që më pëlqeu mua shumë janë këto lidhjet këtu. Edhe këto lidhen këtu tek pjesa e supit, mund t'i ngushtosh dhe t'i zjerosh sa të duash ti, pra e bën ulen këtu para sa të duash ti edhe pas. Kanë zinxhir. Janë të dyja me zinxhir dhe ai fustani që ju tregova është me zinxhir te kjo pjesa këtu mbrapa. Mbyllet shumë lehtë edhe mund t'i mbyllësh dhe vetë. Edhe është i gjatë deri në pjesën poshtë gjurit. Rri shumë bukur dhe është shumë i freskët. Nuk duket asgjë poshtë sepse ka pjesë në astarit. Edhe nuk e di, sinqerisht kësaj radhe më kanë pëlqyer ekstrem të gjitha fustanet apo veshjet që kam provuar, sepse herën e parë normali kisha ato pak kënaqësitë e mia, ajo të gjitha gjërat ishin siç dukeshin në foto, por këto janë vërtet shumë të bukura. Nëse doni që të blini atje dhe doni të përfitoni ulje 20%, un kam kodin Claudia, edhe me kodin tim ju mund të përfitoni ulje. Por ju thash edhe një herë nuk i them këto fjalë për kodin apo për porositën e ju, sepse ju e dini tani më që kjo pjesë nuk ju intereson fort. Nëse doni dhe diçka ju pëlqen atje, mund të merrni me kodin tim dhe është shumë fantastike sepse përfitoni 20% ulje. Të njëjtin fustan un kam marr edhe për mbesën. Ju thash që kam marr edhe për mbesën time që të bëhemi të treja meçi-meçi. Këto do t'i marrim kur t'ikim në Shqipëri dhe me zi po presi ti vesh. Dhe për Octavian. Kjo është shumë e bukur për Octavian në fakt. Është pak i vogël mendoj unë kur të shkoj një vjeç, por edhe mund t'i bëj, nuk e di, nuk besoj shumë se mund t'i bëj, por tani për një foto interesante do të jetë shumë e bukur, sepse unë i mora mas të vogël që të mund t'ia vishja pak tani, por që vërtet më pëlqen materiali këtyre dhe është shumë i bukur. Të paktën këto fustane që unë kam marrë për veten time ja sugjeroj. Pjesën tjetër pastaj nuk e di, por dhe ato që kam marr herën e parë, nëse e pata të jeshilin, ishte goxha interesant, kështu që mendoj se fustanet i kanë vërtet cilësi të mirë. Në fakt ju kisha thënë gabim sepse këto janë të fundit. Kjo është e Octavius në fakt, edhe po ja u tregoj më një herë. Kjo ka këto lidhset këtu që lidhen, është goxha e bukur, ka ngjyra shumë të bukura sepse në fund fare është me flutura, edhe e bën shumë të këndshme, edhe këtë pjesën e grykës e ka cikatrore. Mua më pëlqen në fakt, rrinin shumë bukur në trup. Octavius nuk e kam provuar, por vetes time ja kam provuar, edhe duken goxha interesante. Ndërsa kjo është e imja, edhe është identike
Pixi e Oktavis, e kemi të dyja njësoj. Oktavia ka masën 9 vjeta, ndërsa unë kam medium. Edhe këtë e kam lidhur, e kam bërë gati këtu te kjo pjesa. Këtu e shtrëngon dhe liron sa të duash. Pjesa e mëngëve është shumë e bukur. Ka një material që ri shumë mirë në trup. Nëse e hekuros, ri perfekt pastaj. Duket sikur është për mosha më të mëdha, por realisht është goxha i bukur edhe përshtatet shumë mirë. Dhe mendoj se tani për pranverë është fantastik fare, edhe me një palpupa të bardha ndoshta ose të kuqe, sepse ka shumë gjëra që ti mund ta kombinosh. Ndërsa këtu duhet të tregoj mënyrën se si të blini, duke shkuar tek sajti që nëse doni mund ta shkarkoni si aplikacion, mund të gjini diçka që doni, kategorinë, për shembull un kam hyrë tek rrobat që janë meçi meçi për familjen, gjini masën që doni dhe bëjeni shton në sport ose vendos në kart. Dhe gjithashtu dhe për mamin duhet të gjini masën edhe ta shtoni në kart, duhet jeni shumë të kujdesshëm tek kjo puna e masave dhe tek puna e atyre që doni. Gjithashtu, pasi të keni mbaruar punë me të gjitha gjërat që keni bler, duhet të shkoni në shportën, domethënë tuaj, te checkout-i, edhe te checkout-i pastaj bëni kontrollin e gjërave që keni dhe duhet të logoheni, pasi jeni loguar me emailin tuaj, do t'ju hapet ajo dhe më pas tek vendi ku lexon kuponin, që vendos kuponin, ju do të vendosni kodin Claudia, edhe përfitoni 20% ulje gjithmonë nëse ju keni dëshirë. Kështu që është shumë interesante, gjithashtu keni edhe kodet e tjera tek faqa, edhe që mund të bëni blerjet, dhe siç e shikoni këtu nga blerja janë zbritur direkt $20 dhe është vërtet interesante dhe besoj me leverdi. Kështu erdhëm në fund të kësaj video, unë shpresoj shumë që t'ju kenë pëlqyer të gjitha ato që ju tregova. Shpresoj shumë që t'ju kem ndihmuar ndoshta me ide, ndoshta keni pasur ndërmend të blini një fustan edhe nuk po gjeni të duhurit. Këto janë fantastik, edhe këto rrobat që janë meçi meçi, unë i kam shumë qejf. Ndoshta mund t'i vishni me raste, por që gjithsesi janë shumë të bukura. Materiali i këtyre ishte shumë i mirë, materiali i këtyre fustanëve po ashtu ishte shumë i mirë. Unë mund të them se me këtë porosi jam kënaqur shumë. Unë falenderoj shumë që ose më keni ndjekur. Mos harroni të bëni një like nëse ju ka pëlqyer, më komentoni dhe cili ishte fustani juaj i preferuar, nëse ishte ndonjë i preferuar. Mos harroni gjithashtu të bëni subscribe sepse më ndihmoni shumë. Ne do të shihemi në video të tjera që do të jenë shumë të bukura. Edhe unë ju përqafoj fort, ju dua shumë dhe miropafshim. Mua.